прань, оти прань. Падине кайман, оти прань, очорап куч. Блини мен, е богуми туч. Дискутиме да конвест ишин шумта ашпра. Нима фот, ни пальфон, ни им италиан. Диса туч, грек и славян. Косова, мисто ана, аш Шипри. Шмоса, месажи Богу, дарба ви конвест. Нену кесим дог, на джуайо. Tibër ishe, tibër mbete, në themel, ashtë besa e burit në balin tanë Shqipja e flamurë. Dem papa, dem jemi për të duar, më le të dehen kemi për të përqafuar, e troje tona s'kemi me gërzuar. Të themi se jemi, se ata din se s'jemi, aqë më pak se e mdjen vetën si të tibër. U shkretor shenë kupit, të lo, që me më kam bia, të lo, që më nga në në tyro, të lo. Kun mbërohet kjo rëmi, Dibra në si u ka Shqipni. Ditë më parë në Dibër u kremtua 95 vjetori i Kongresit të Dibrës. Në këtë manifestim që organizuan disa shoqata dibrane në vend dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, morën pjesë shumë studiues dhe musafir nga të gjitha trojet shqiptare. Qëllimi i këtij manifestimi ishte që të hudhet dritë mbi rëndësinë e Kongresit të Dibrës, i cili ishte ngjarje e madhe historike për zhvillimet politike kombëtare të kohës. Manifestimi filloi me shpalosjen e pllakës përkujtimore që u inaugurua në vendin ku mbajt Kongresi i Dibrës në vitin 1909. Pllakën e shpaluan kryetari i kuvendit të Dibrës, zoti Ymero Llogu, dhe kryetari i peshkopisë, zoti Ilir Krosi. Dibra dhe nën malet e Dibrës, me urtësin, trimërin dhe bujarin, ndërshekuj janë pjesë e begatë historisë tonë barkontare. Nuk betet asgjë tjetër për nipërit Dibran, që sot në mënyrë solemne, ti përkujtojnë këta evinimente për të rifreskuar edhe njëherë të gjithate që ka ndodhur ndërshekuj. Kujtojmë me pietet dhe dëshiroj që ne e mërtua edhe timin ti përshëndes të gjithata që dhanë mundin, që dhanë që patën dëshiren dhe që shënuan gjithë qka me 23 korik të vitit 1909 për të vazhduar po të njetit nipra të atyre dibranve sot me 23 korik të vitit 2004 pas 95 vjetë me përkushtimin, me vullnetin, me angazhimin dhe me të gjitha të që krenarin dhe bujarin Dibrane e ka shënuar dhe do të shënojnë ndër vite. Në përvjetorin e 95 të Kongresit të Dibrës, u mbajt edhe një sesion shkencor me çras të hudhën poshtë dilemat rrethasaj se vallë Kongresi i Dibrës ishte pro perandorisë osmane ose ishte organizuar nga patriotët shqiptarë të kohës për t'i thënë jo perandorisë turke. Për kundër asaj se, Kongresi organizua nga porta e Stambolit, të përkrahur edhe nga disa kuisling shqiptar, a i, pra Kongresi, mori kahje tjetër dhe u bë shtyllë kahjeve politike shqiptare të asaj kohe. Kongresi i Dibrës ishte gurthemel dhe i shpalje së pavarësisë Shqipërisë në vitin 1912 në Vlorë. Në sesionin shkencor morën pjesë studiues nga të gjitha hapësira shqiptare. U tha se Kongresi i 1909-s u mbajt në Dibër për shkak se Dibra ishte qendër e të gjithë gjeografisë shqiptare. Desa sa mi prashin, me vetë në programatike të revizit kontare, e krason me të dekurin që duhet sa më partë të varose të përshkutuar të tjere, ose një shtëpit të vjetër nga e cila duhet të da një sa më partë për të posë në zëmbërën. Gjantur që shpeconin se në premjet ti, do të arrinë ato që nuk u përngushën dot me ekspeditat për sëratet e Gjavit Pashës, të i nështrojnë shqiptarët dhe të largojnë nga lufta për shqipin kontarë. Kongresi i Dibrës u mbajt në rrethana shumë të vështira. Gjëndur që sa po erdhen në pushtet, filluan një valë terrorit sinqenur, të pranërisë në Stambol, ashtu dhe në provinca, sidomos në vilajetet shqiptare, për të konsoliduar pushtetin e tyre. Ata qërëzuan për këtë rast, ku në revolucionin që shpërthau në Stambol në mars-pril të vitit 1909, duke akuzuar gjithë shqiptarët si një element reakcionar antikushtetus.
kjo fushat terrorit kundër shqiptarëve vazhdoi me ekspeditën ndëshkimore të Xhavit Pashës. Megjithatë, ata nuk i arritën qëllimit që të shuajnë vizën kombëtare shqiptare. Për këtë qëllim ju drejtuan metodave më paqësore, më labile, duke marrë nismën për të organizuar në Dibër një kongres i të shqiptarëve të nënshtetasve Osman të Rumelis përëndimore, në të cilin të shprehi besnikria e shqiptarëve ndaj kushtetutës, ndë të vërtet kjo nënkuptonte për ta besnikrin ndaj pushtetit gjontur, dhe për të krijuar përshtypjen në opinionin publik të mbrëmshëm dhe të jashtëm se shqiptarët nuk ishin kundër kushtetutës, pra nuk ishin kundër gjontorive dhe nuk ishin për shkëputje nga perandoria osmane. Në të vërtetë në këtë kohë viza kombëtare shqiptare nuk e kishte shtruar detyrën e shkëputjes përfundimtare nga perandoria osmane. Ajo i përmbajë akoma platformën së realizimit të autonomisë Shqipërisë, e cila presupozonte mos shkëputjen nga perandoria osmane. Dhe është merit e lëvizjes kombëtare shqiptare, është merit e adetarve Dibran të cilët mundësuan matjen e një kongresi, edhe pse i iniciuar nga Gjon Turqit, një kongresi cili përfundoi në një tubim të mërfillt kombëtar të shqiptarëve, në të cilin u parashtruan dhe u sankcionuan kërkesa të cilat synonin autonominë e Shqipërisë dhe hapnin rrugën për sëndërtimin e pavarësisë shqiptare. Kongresi i Dibrës ka qenë kongres Gjon Turq, kongres i organizuar nga qeveria, por qëllimi i kongresit ishte i caktuar, të minonte punën, aktivitetin kulturor, arsimor, kombëtar të kombit shqiptar, të parironte dhe të kthente mrapa lëvizjen kombëtare shqiptare, cila veç kishte marrë një drejtim posaçërisht pas shpalljes së kushtetutës, pas shpalljes së hyrjetit në 1908, ku shqiptarët kishin dhënë një kontribut shumë të madh në atë luftë për kthimin e kushtetutës të vitit 1876. Realisht Dibra rasokohe ka qenë një ndër vatrat më të rëndësishme të revolucionit Gjon Turq siç është thënë. Kur them Gjon Turq, kjo nuk do të thotë se ta ishin turq, por turq të rinj, cilët në një kuptim tjetër do thotë Osmanli, pra njerëz cilët i kanë takuar perandorisë osmane, cilët kanë qenë komësisht ndryshme, por që kanë përkrahur një politikë e cila është dashur të bën një kthesë në perandorinë osmane. Ajo forcë ishte që organizoi kongresin e Dibrës. Mirë po, me qenë se kishte veç një vjet punë të aktivitetit kulturor të klubeve të ndryshme, klubeve kulturore, kombëtare shqiptare, edhe pse ato në esencë, në realitet, formalisht quheshin klube të bashkimit, bashkimqi, apo më mirë klube konstitucionale, në esencë ato ishin klube kombëtare shqiptare, sepse ju kushtuan kryekëput çështjeve të alfabetit, të shkollës shqipe, të gjuhës shqipe, të historisë kombëtare, dhe me fjalë tjera të ngritjes ideologjike, arsimore, kombëtare shqiptare. Prandaj, vendimi i hartuar që më parë u arrit të redaktohet dhe të mirën vendime me interes për çështjen kombëtare. Ta përfundoj. Rëndësia më e madhe e këtij kongresi të Dibrës për çështjen shqiptare është se për herë të parë në historinë shqiptare, shqiptarët janë palë e barabartë, mund të thonë palë ndër dialoguese me pushtetin, me partinë në pushtet, dhe arritën të nxjerrin disa përfundime. E posaçërisht përfundimi kryesorisht se i kallëzuan jo vetëm perandorisë osmane, po edhe botës, se shqiptarët janë futur në rrugë drejt pavarësisë dhe nuk ka kthim më mbrapa. Roli ulemave, ose thonë thjesht për dëgjuesit i hoxhallarëve në Kongresin e Dibrës, ka qenë tejet i madh, i pakontestueshëm, plot vlera dhe plot suksese. Kështu që kam bindjen absolute, sikur Kongresin e Dibrës 1909
të mos e udhëheqte Haxhi Vebi Dibra, i cili ishte një personalitet që njihte shumë mirë historinë islame, historinë osmanlive, historinë shqiptare, posedonte aftësi të jashtëzakonshme politike, kishte një lëkuencë të jashtëzakonshme. Kongresi ndoshta edhe nuk do të kishte përfunduar ashtu siç përfundoi. Vetëm gjeturia dhe aftësia, mençuria do të kishte thënë Haxhi Vebi Jut, një hoxh i cili më vonë do të themeloj komunitetin musliman shqiptar në Tiranë, do të marr pjesë në pavarësinë shqiptare, diti ta udhëheq që kongresi të përfundoi me sukses në të mirën të çështjes shqiptare. Por në këtë kongres, përderisa Haxhi Vebi Dibra udhëheqte kongresin politikisht dhe favorizonte në mënyrë të indirekte çështjen kombëtare shqiptare, është një hoxh, Hafiz Ali Korça, autori 24 veprave të shkruara, i cili kishte antipati ndaj sistemit të kohës të Gjon Turqëve, ashtu si që më vonë do të ketë kundër bolshevizmës, nga se edhe bolshevizmit i përkushton një libër, i është i pari që përkrahu qëndrimet të intelektualit Abdulkipi, që në start, që në fillim, tekstet e kongresit të përkthehen në gjuhën shqipe. Po njëkohësisht është shumë karakteristik të Hafiz Ali Korça, një kërkesë e pa bërë në deri atëherë, përveç mbrendisit që ndoshta ju i kanë dhënë të dhëna për kongresin, por për mua ka rëndësi të veçantë duke krahasuar me kohën në të cilën ne jetojmë. Kërkesë e veçantë ishte për lirimin e të burgosurve politikë me shpifje nga njerëz të ligët të cilët rregjeshin të vuajshin dënimin në burgje turke. Vetëm Hafiz Aliu me bindje që për veprimi përgjegjet vetëm Zoti dhe askujt tjetër mund të bënte para pushtuesit turk këtë kërkesë që të bëjë lirimin e të burgosurve politik në burgje turke. Prandaj, dy përfaqësuesit më eminent të ulemas shqiptare që ishte në Kongresin e Dibrës, Haxhi Vebi Jut dhe Hafiz Ali Korça, lirish mund të qëjmë shtylla të Kongresit të Dibrës, të cilët ditën të veçojnë aspektin fetar nga aspekti politik, por ditën të veçojnë edhe atë unjësim që deshin turqit e ri të bëjnë mes fesë dhe kombit, dhe ata përcaktuan duke mos e bërë asnjën sekundare, por duke i dhënë vlerën e duhur edhe fesë, duke i dhënë vlerën e duhur edhe kombit. Kjo është mençuria e atimve ulema, e atimve hoxhallar, e atimve personalitete që në kohë të duhur u gjetën në vendin e duhur në Kongresin e Dibrës dhe t'i japin kafje përfundimet të Kongresit në favor të çështjes së gjithëmbashme shqiptare, dhe Kongresi mos devalvoi Kongresin e Manastirit, mos mobilizoi popullatën për përkushtim maksimal dhe lojal ndaj gjonturqve apo turqve të ri, por t'i kthehet të njohë vekten, popullin e vetë, çështjen, brengosjen, arsimimin, shkollimin, për të cilin më së shumti kishin nevojë shqiptarët në atë fazë dhe në atë periudhë historike. Siç dihet, Dibra me Manastiri janë shumë larg, por po e përsëris, të dy këto qytete kanë qenë qendra të rëndësishme të lëvizjes kombëtare shqiptare. Manastiri në një periudhë caktuar, në fund të shekujt 19 dhe në fund të shekujt 16, por me vepra madhështore, kurse Dibra në disa periudha, për shembull nga viti 1443 këtu kur ka zbritur Skënderbeu, ka qenë qendër e rëndësishme, pastaj gjatë lidhjes së Prizrenit, pa në vitin 1913 në kryengritjen e shtatorit, edhe në vitin 1923 ka qenë qendër e rëndësishme, bile sipas disa shënimeve gjermane, këtu në Dibër janë zhvilluar aq betejë të ashpra sa kanë qenë më të forta se ato në Stalingrad. Këtë të fundit e theksova më tepër në për hir të kontinuitetit, se më duhet nuk i takon të hyjë në atë vargun e lëvizjeve të mëparshme. Edhe nuk duhet të mburemi me këtë të fundit tepër. Sa i takon lidhjeve. Përveç kësaj që thashë, manastiri, siç dihet, ka qenë qendër vilajeti dhe qytet konzullsh. Këto dy momente kanë të hequr dibranët që të shkojnë në manastir.
sepse fillon të meren me gjera ekonomike, me veprimtari ekonomike dhe shumë në Dibranë u pasurvon dhe një pjesë të tyre e shfryzuan për çështën kombëtare. Kurse, Manastiri si qytet konzuish, ja u lehtëson të punën Dibranëve që në prezencën e konzujve bilem në bashkëpunim me ta të realizojnë atë çështën kombëtare. Me fjalët të tjera, pa prezencën e Dibranëve, Manastiri nuk do të mund të ishte qendër e lëvizjes kombëtare shqiptare. Nuk do të ishte qendër vendlindje e alfabetit. Bilem, gjatë kongresit, kongresin e Manastirit financiarisht e kanë ndihmuar Dibranët, Ismail Pasha. Bilem, ka një shënim që Elez Jusufi me do Dibranë i ruante kongresmenët nga një sulm eventual. Por duhet të thënë edhe këtë, se pa prezencën e përfaqësuesve shqiptar nga Manastiri në kongresin e Dibrit, Kongresi i Dibrës do merrte kak tjetër, rrjedhim tjetër, jo të mirë. Por, duke falendëruar këtyre, bilem Kenan Ziabeut, i cili u ngrit dhe që në fillim tha, këtu në këtë kongres duhet flitet vetëm shqip se Dibra është qytet shqiptar. Dhe me këtë ai i dha rrjedhim tjetër këtij kongresi. Është vërtet unë shqyrtimin e këtyre materialeve burimore të shumë studiuesve që janë marrë deri tani. Kam parë se kryesisht kanë shfrytzuar ato austro-hungareze, italiane, turke, por natyrisht atë kohë prezenca e Serbisë këtu ka qenë jashtëzakonisht e madhe dhe diplomacia e tyre ka ushtruar një ndikim dhe ka qenë prezente edhe në kongrese edhe para edhe pas, kështu që më të roqi ky fakt. Dhe prandaj unë hyra një pune që të gjurmoj të nxjerrë, duke nisur edhe nga një fakt se tani Akademia Serbe e Beogradit ka filluar të botojë disa dokumente origjinale nga diplomacia që ajo ata gjin dokumenti ose punë politici kraljevinë serbe. Dhe mua natyrisht më interesoi kjo periudha e vitit 1909, Kongresi i Dibrës, çka thon diplomacia serbe për këtë çështje. Dhe unë edha në disa dëshmi të cilat duhet edhe natyrisht më vonë paksa edhe të punoj më mirë. Se me të vërtet ata e kanë përcjellur qoftë përmes delegatëve që ka pas aty dhe qoftë edhe përmes të tjerëve që kanë aty. Në një dokument, unë do të parafrazoj vetëm një dokument, kur konsulli serb i Stambollit e lajmëron Ministrinë e Jashtme se ka takuar një udhëheqës gjon turk dhe ai i referohet një çështje se gjon turqit i frikohen shumë ndërgjegjes kombëtare shqiptare. E aq më tepër pas kongresit të Dibrës. Kështu që vetë kjo në mënyrë implicite tregon se ata kanë dështuar në këtë kongres si mendonin e si u duhet. Pra është një rëmë. Mirë por, edhe më të tjepë se biseta atyre është shumë interesante. Parashyre se konsuli i intereson kryengritje shqiptare. Dhe çka do të marrin për turqit për kryengritje shqiptare, sepse thotë që duhet patjetër të shuhun këto. Dhe ai nuk ka përgjigje të saktë, por thotë se duhet të ndërmjetësojnë fuqitë e jashtme. Dhe nga vazhdimi i kësaj letre, konsulli bisedon me ambasadorin rus në Stamboll dhe i referon këto mendime të këtij udhëheqësi gjon turk dhe ai e përqen këtë mendim dhe thotë duhet të sulmojmë shqiptarët, të ndryshim mendoj kryengritjet, të shuhem kryengritjet me topa. Dhe ky bashkë mbani i propozon që të dërgojnë një njësi ushtarake të madhe kështu për nga ana e Shari. Mirpor ai kur vjen çështja konkrete, ai nguroset edhe thot se nuk është koha tani ende për të marrë ndërmarrje. Ka edhe shumë të dhëna të tjera, për cilat natyrisht në një punim tjetër pak më sa më të gjerë mund t'i referoj. Klubi Bashkimi i këtij qyteti. Klub Imperativi i Kohës, që i dha reflekse Kongresit të Dibrës, jo vetëm si mbështetje morale dhe materiale, por edhe shpirtërore. Vitet që i paraprin shpalljes pavarësis, ishin vitet të forcishme të armatosur. Pjesë përbërës e kësaj veprimtarie të dendur, kombëtare, ishte edhe aktiviteti i klubeve bashkimit të Manastirit, Dibrës e qytetet të tjera. Fillimisht klubi u pagëzua Itihadve Teraki, i cili u njihte shqiptarëve të Dibrës të drejtat kombëtare të tyre dhe u kishte hapur dyert për të gjitha gazetat, revistat dhe libra shqipe që më parë arrinin në Dibër me anën e kanaleve të ndryshme dhe kishte simpatizantë të vendosur.
Në Dibër hynin fshehur azi gazetat Drita e Shenjë Kolonjës, gazetat e kalendar shqiptar që botoheshin nga kolonisë shqiptare të Bullgarisë dhe të Rumanisë, gazeta Dielli që vinte nga shqiptarët e Amerikës dhe të tjerë. Në këto rrethana, Dibranët bashkëpunuan me Gjon Turqit në këtë klub, derisa ata u njihnin këtyre të drejtat kombëtare. Por në vjeshtën e vitit 1908, gjatë elektoratit, kur zgjidheshin deputetët, Gjon Turqit nisën intrigat dhe ndërhynin për të fituar kandidatët e tyre, por pa sukses, sepse Dibra atë kohë nxori dy deputet shqiptarë, Ismail Pash Dibrën dhe Hasan Basriu. Këto peripeci lëm vrak tek populli. Ndaj shpejt në një mbledhje që mbajtën anëtarët e klubit, vendosën që të këpusin marrëdhëniet me Gjon Turqit dhe të hapin klubin Bashkimi. Puna për konkretizimin e klubit Bashkimi u konkretizua aty nga barimi i dhjetorit 1908 dhe u vendos me zyrë në hotelin e Haxhi Rexhës, afër shadërvanit të Papuxhive. Që nga emri që i dha, është i njëjti me të manastirit, duke qartë frima e lartë patriotike e klubit, i cili kishte për detyrë të bashkonte popullin dhe të mbante lartë emrin e kësaj treve. Klubin e krijuan patriotët vendas si shprehës së kërkesës së popullit. Klubi kishte këshillin drejtues me kryetar Hafës Sherif Langun dhe antar Kadri Fishtën, Riza Rusin, Ibrahim Gjindin, Ekrem Camin, Abdurrahman Tërshanën dhe Ibrahim Jegeni. Dispozitat e klubit dhe sidomos veprimtaria flasin për karakterin demokratik të këtij klubi. Në nenet e dispozitave spikatet qartë forma demokratike e veprimtarisë së klubit, për shembull, neni 4 nënvizonte: antarë të rregullt mund të bëhen të gjithë bashkëvendasit tanë, të huajt që qëndrojnë në vendin tonë, ose për jashta mund të bëhen antarë nderi. Mbyllja e dyerve për të huajt kishte për qëllim që të ruante frymën patriotike të klubit për të mos u degeneruar në vegër të huajve, siç ndodhi me klubin e Selanikut. Në një nen tjetër thuhet: antarët e rregullt zgjedhin me shumicë votash komitetin e klubit, i cili do të bëjë çdo javë një mbledhje për bisedimin e çështjeve. Në këto dispozita flitet gjithashtu për mënyrën dhe afatin e zgjedhjes së kryetarit të klubit, kur mbahen mbledhjet e zakonshme dhe të jashtëzakonshme të tij, kushtet e pranimit të antarëve të rinj e tjerë. Në këto dispozita mësojmë se klubi, edhe pse klubi qendror i bashkimit kishte shtyp shkronjë dhe vejë gjithnjë në disponim për klubet e tjerë, sinonte të qelte shtyp shkronjën dhe të bëtonte një gazet, drejtimin e të cilëve do të merte përsipër komiteti i klubit. Për kushtet e vështira të asaj kohe, kjo dëshirë nuk u realizua. Rilinda si yjnë Josif Bagari, rilinda si Dibran, nga Reka e Nistrovës, bën një thirrje në vitin 1907, thirrje e cila fokusohet, ju drejtohet gjithë shqiptarëve, brenda dhe edhe jashtë, që të bashkoheshin për të krijuar një qeveri provizore. Është koha kur në Shqipëri, në këtë periudhë, krijohen komitetet për shpëtimin e Shqipërisë dhe përcaktohen detyrat e lëvizjes kombëtare. Josif Bagari i takon asaj rrymë politike të lëvizjes kombëtare që historiografia e deri tanishme e ka cilësuar si rryma demokratike revolucionare, sepse ishte rryma demokratike dhe rryma reformiste, kurse analistat e sotën politike ndajnë në rrymën panbalkaniste, serbofile dhe grekofile, nga njëra anë, dhe në anën tjetër rryma nacionaliste. Në këtë klasifikimin e sotëm të analizës politike, ky do të përkonte me rrymën panbalkaniste, në esenë sepse gjithë shtetet e Ballkanit që e kishin krijuar shtetin e tyre, synonin që ta përzinin Turqinë nga Ballkani dhe natyrisht trashëgiminë osmane ta merrin ata për veten e tyre. Kështu që ishte pozicioni i shqiptarëve ishte shumë i vështirë në këtë rrethana. Josif Bagari ishte i kësaj rrymës entuziaste të shqiptarëve që duhet të ngriheshin, të krijonin një qeveri ilegale në Mal, ndonëse është pak inkonsekuente në periudën kur bëhet thirrja,
për sot do të kishte ndoshta vlerat më të mëdha pikërisht i Rjabagërit për krimin e një qeverie që ishte për të gjithë shqiptarët, që do të synonte një komitet, një qeveri që do të synonte në përbashkimin e gjithë shqiptarëve, sepse kjo ka mbetur detyra esenciale e shqiptarëve ende e pasdhitur. Populli, krijuesi popullor, thuaj se përçoli tërë ato rrethana të kohës, që në Kurdibranët, në fillim, për krahën të vendosën lëvizjen e relingjes, dhanë besën me beslidhjen e Prizrenit, pllamën e tokës kujtë mos me jalishu. Por dhe kur, qyteti dhe rrethina u bën vatrat më të nxehta kundër horrive dhe zullumeve të shpeshta turke. Dhe zgjimin e vetëdijes azhetare dhe revoltën anti-osmane që vinte, që merte për masat më të gjëra. Ndërsa ka fundi i shekullit 19 dhe fillimi i shekullit 20, kur shpërthien një mori rebelimesh, këngritjesh dhe luftash, që shtim perandorin osmane të marrë inisiativa të shumta e të sjell urdi të reja ushtarake, për të shuar patosin patriotik dhe mblefin urejtës me qëllim të krojë demoralizim dhe divergjenca mes populacës që të ndikonte dukshëm në rritjen e autoritetit për vishet të tjera të pushtuar. Ndaj në vitin 1881 ai dërgoj Kadri Pashën. Kadri Pasha me Naim Beun doshin dibër me gjegun, me gjegun me boshpush mos këndoj as gjel as pur. Pra, kryusi Dibran, popullor, pasiroi edhe ardhjen e Abdul Frashit në krainën e Dibrës, i cili u prit dhe u nderua si mendje mpreft me ill të liris dhe tok rreth o gjakut ku vendojnë, thot populli. Prezenca e tij u dha përkrahje Dibranëve, që t'i mbashkangjiten e që u ndan kur ides për përbashkim kombëtar e territorial, se gegetos një a Shqipnia. Me qëllim vehen në aksion mjaft opsionues relevant prisa zëngritur trima luftëtar flijues për të mbështetur e përmbushur tërë këta aspirata dhe ideale, që të cilët të mbledhur në kuvendin e nëndë maleve u vërsulën me armë pashalarve të një mbasnjëshëm që dërgohen varkë, si mbas shumë këngve të këtire rrethanave, si Isni Pasha, Demir Pasha, Kadri Pasha, Mendu Pasha, në 1890 Tasim Pasha, 1899 Suleman Pasha, 1900 Dërgut Pasha, Qerket Pasha, etj. Njëkohësisht dhe kompaksia dhe vendosmëria e Dibranëve bëhet e fortë dhe pathishme, ndërsa simpatizuesit, pjesëmarrësit dhe aktivizuarit si vinë shtoheshin për të bërë një varg i pashkëputur në realizimin e aspiratave liridashës. Të shtatë krealve fjalë të qëjmë, kësë Shqipnin gjallë se lyshem, për vatan të luftojmë. Kjo kohë është e mbushur me plot beteja, luftra, si të Vllanica, Proja, Këllëçbaba, Gështenja, Kulla, Fush, Gjuricës, Fush të Dibrës, etje, me shumë dheqës të paepur që u prind turmave të rëmbyeshëm që kishin hapur front e gjithandej për të shpor përfundimisht perandorin Osmanit, por edhe për të bind pro turqit, vazalët, servilët që donin të ruajnë pozitat dhe privilegjit e veta, si ishin ca agalar, belej, klerik, pseudomendimtar, aksionar, që shkonin pushtetarve por si qapa, si bish mbrapa, por që kishin filluar të humbin fuqin dhe të pakson kundrejt masës së gjerë që përkrahnin çlirimin total të Shqipërisë. Pushk dhe zemër për vatan, Dibranët vdesin bura në kamp. Si rezultat e përsis së forcave militante e fitoreve të njëmbasnishme në konfliktet e shpeshta luftarake, aspiratat e Dibranëve u rritën dhe u këmbullën. Dhe më tepër, një ndër kërkesat fundamentale dhe determinante e tyre ishte pavarësia dhe rujtja e tokëve gjithë shqiptarë, që të realizonin synimin dhe vizionin e katmosur për të pasur administrat veqeverisëse, flamurin, gjuhën, shkollimin e të tjera, që të realizonin vetëm një shtet të lirë dhe unik, që të vazhdojnë të mbetet motja e gjithë shqiptare, por edhe Dibranëve dhe krijuesit popullor. Dibër ishe, dibër mbete, në themel ashtë besa e burit në ballin tanë Shqipja e flamurit. Pra ishin sesioni i organizuar nga Shoqata Votra e Dibrës, po i përmbyllu punën e sesionit
me këto rezultate, u lexuan 16 kujdesa, ose më mirë themi, rezimet e 16 kujdesave. Në prag të leximit, arritëm kryesia së bashku me autorët t'i definojnë më qartë disa tituj të kujdesave. Patëm edhe 4 diskutime, pra gjithsej 20 vetë ishin në këtë foltore për të kontribuar për Kongresin e Librës. Kujdesat e lexuara, mund të them, janë të shkruara dhe të menduara ato që nuk ka qenë definitivisht shkruara, me një përkushtim shkencor dhe me një qëndrim transition që ka për qëllim ndryqimin e vërtet të kaluar e sot, sepse vetëm duke e ndryquar të kaluarën të dijmë të ecim labirintëve të sotme për të pasur rrugë më të sheshtë në të ardhmen. Me rastin e kremtimit të 95 vjetorit të Kongresit të Dibrës, në njërën nga salat e Palatit të Kulturës në Dibër u hape dhe një ekspozit me fotografi nga koha e mbajtjes së Kongresit të vitit 1909, të cilat i kishte fotografuar fotografi i njohur Milton Manaqi nga manastiri. Ishin këta 28 fotografi që për herë të parë u shpalosën para opinionit të gjërë e që ishin ruetur në fondin privat të arsimtarit Dibran Irfan Ushtelenca. Fjala është për 28 fotografi, por për fatë të keqë një fotografi na e murë në përdorim një doktor Dibran, Agoli është ai, kishte 28, a i vdi që edhe ajo fotografi mungon. Ta shti ka 27, po kemi edhe të tjera që i kemi ri për trier për kongresin, një ndekun ke 32-33 fotografi. A mu të në thoni se qëfar përmbajnë këto fotografi për shemu? Këta fotografi janë të gjitha me përmbajtje të kongresit të Dibrës, ka diçka edhe ka kongresi i manastirit, por më së shumti është për kongresin e Dibrës, delegatët, pritja delegatëve, pashalarët, djemët e sultanit e kështu me radhë. Shqiptarët nuk duan të lindin Osmaninë të vdekur. Sërish vjen Marsi. Vdekja në qajnë në vdekë. Sërish vjen Spina. Prandaj, kongresi me komëgullje vendosë. Në punë si të di gjuhën dhe zakonet e vendit. Gjuar Shqipe të futën në shkolla shtetërore. Të hapën në shkolla Shqipe. Në shërbim më shtera të kryhet në vënd. Zëri kumbuje që më mafësori Jusuf Kara Hasani të mërë. Ne nuk eshim dorë nga gjuha jonë.